Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Ky është edicioni informativ i orës 17 këtu në RTS2. Gjatë natës dhe orëve të para të mëngjesit, qarku i Korçës është përfshirë nga rreshje shiu me intensitet të ulët dhe në lartësinë mbi 1300 metra. Ka patur edhe rreshje bore. Në ditët në vijim pritet të ketë ulje të temperaturave, ndërkohë që janë marrë të gjitha masat nga firmat kontraktore. I gjithë vendi është duke u ndikuar nga një masë ajri e ftohtë duke sjellë mot të paqëndrueshëm. Mëngjesin e sotëm janë shënuar temperatura të ulta në gjithë qarkun e Korçës, në lartësitë mbi 1300 metra, ka patur rreshje shiu të përzjera me rreshje bore, por pa shkaktuar probleme në rrugë. Edhe pse ka përfunduar periudha dimërore, firmat kontraktore kanë qenë në gatishmëri për të mbajtur situatën nën kontroll. Prej dy ditësh bazë të parashikimeve që ne kemi pasur, por edhe situatën që në teren, bazë vëzhgimit, rezulton që ka pasur rreshje shiu në të gjithë qarkun e Korçës. Për këtë ne kemi marrë masa, kemi komunikuar me kontraktorët që ata të jenë në gatishmëri për pastrimin e kanaleve të ombinove, për marrjen e masave për situatat ndryshme që mund të ndodhin. Pritet që në ditët në vijim të ketë ulje të temperaturave duke shënuar vlera me minus. Sipas parashikimeve do kemi edhe rreshje të shumta shiu në njësinë e kohës për raste të veçanta, por kjo është shoqëruar me temperaturat minus 1, po themi në pjesën e qarit dhe të dardhës. Kjo shoqërohet edhe me rreshje të bore dhe ne sidoqoftë që të punojmë do jemi gatishmëri gjatë gjithë kohës, qoftë ditën, qoftë edhe natën, me kompanitë që akset rrugore të jenë qarkullueshme pa probleme. Mësohet gjithashtu se nuk ka patur probleme me furnizimin me energji elektrike, përfshi këtu edhe fshatrat e zonave malore. Rreshjet e ditëve të fundit kanë ndikuar në përmirësimin e situatës hidrike në vend. Liçeni e Fierzës ka arritur në 293.7 metra duke ju afruar kuotës maksimale. Me 1.5 metra më shumë u rrit kuota e liçenit të Fierzës gjatë 24 orëve të fundit, kjo si pasojë e shtimit të prurjeve në dy lumet kryesorë që furnizojnë liçenin, Drini Bardh dhe Drini Si, pas rreshjeve të dendura të shiut që ranë gjatë 48 orëve të fundit në territorin e verilindjes së vendit. Ndërkohë temperatura është ulur ndjeshëm krahasuar me një ditë më parë dhe sot u luhatën mes vlerave pozitive 7 dhe 12 gradë Celsius. Rreshjet e dëborës në zonat malore janë ndërprerë si pasojë e uljes së ndjeshme të temperaturave, ndërsa moti vijon të ketë paqëndrueshmëri. Më shumë se 470 metër kubuj në sekond janë regjistruar prurjet e 24 orëve të fundit në liçenin e Fierzës, nga dy lumet kryesor, Drini Bardh dhe Drini Zi, por edhe prurjet e tjera anësore që furnizojnë ujmblesin më të madh në vend. Niveli ujit u ngjit në 293.7 metra të nivelit të detit, duke u afruar kuotës maksimale. Ndërsa hidrocentrali Fierzës sot ka punuar me kapacitet të plot për prodhimin e energjisë elektrike, duke përmbushur kështu nevojat për konsum të energjisë. Kjo situatë e përmirësuar hidrike erdhi më një herë pas rreshjeve të dendura të shiut dhe dëborës në verilindje, të cilat u ndërprerën në mëngjesin e sotëm si pasojë rënjes së ndjeshme të temperaturave. Gjatë mëngjesit të sotëm është krijuar thuajse gjithsasia dëborës deri në 1800 metra të nivelit të detit. Edhe gjatë 24 orëve të fundit nuk u raportuan probleme që kanë të bëjnë me infrastrukturën rrugore. Edhe furnizimi me energji elektrike ka qenë normal në të gjitha qytetet dhe fshatrat e qarkut të Kusit. Rreth 12.300 aplikime për të përfituar nga subvencionet në bujqësi janë kryer në qarkun e Korçës. Kjo shifër është 10% më e lartë se një vit më parë. Rreth 12.300 aplikime janë kryer në qarkun e Korçës nga fermerët që duan të përfitojnë nga skemat kombëtare të mbështetjes në bujqësi. Aplikimet më të shumta janë ato në skemën e naftës, ndërsa sipas ekspertëve këtë vit janë kryer gati 10% më shumë aplikime se një vit më parë. Në qarkun e Korçës deri tani kemi pasur rreth 12.300 aplikime në të gjitha skemat. Skema me aplikime më të shumta normalisht ka qenë skema e naftës, ashtu si çdo vit. Në qarkun e Korçës deri sot kemi arritur 10.200 120 aplikime në skemën e naftës. Në gjithë kemi afërsisht 640 aplikime deri tani, në Deledhi kemi rreth 800 aplikime dhe në Bletari kemi rreth 710 aplikime. Pra kemi një rritje nga viti kaluar në masën 7-10%. Një prej risive të këtij viti ka qenë aplikimi në grupe i fermerëve, i cili ka rezultuar i suksesshëm. Në të gjitha skemat kemi pasur grupe fermerësh të cilët kanë aplikuar. Kryesisht
Praktikisht në skemën e naftës kemi pasur rreth 49 grupe fermerësh, vazhdojnë akoma të vinë fermerë për aplikime. Data 19 prill shënon ditën e fundit të aplikimeve për këto skema, ndërsa nuk dihet nëse do të ketë apo jo një shtyrje të afatit në mënyrë që të përfitojnë edhe fermerët që ende nuk kanë aplikuar. Ka rezultuar e sukseshme fushata e aplikimeve për skemat e mbështetjes në bujqësi, e hapur më 27 mars dhe përfunduar sot. Vetëm në Agjencinë Rurale të Ekstensionit Bujqësor Lushnje, që përmblet fermerët e qarqeve Fier, Vlorë dhe Gjirokastër, numri aplikimeve shkoi në mbi 20.000. Ka përfunduar afati aplikimeve për subvencionet në bujqësi, që nisi më 27 mars e vazhdoi intensivisht deri më 19 prill. Edhe në ditën e fundit të aplikimeve në skemën kombëtare, në zyrat e Re Blushnjës, ka patur fermerë që kërkonin të plotësonin aplikimet e tyre. Pjesa më e madhe janë përfitues më shumë se një herë në skemat mbështetëse në vitet e shkuara. Sa herë ke aplikuar? 3 herë për naftën. Po kam marrë si mas sipërfaqes tokës. Kam një dogorsi për të bërë këtu. Për çfarë skeme? Për naftën e prapë këto, për pushim. Ju ndihmojnë subvencionet? Na ndihmojnë, si të ndihmojnë. Naftën pakën me hejnë bale. Më mirë është t'javën më shumë, po dhe kajtë bere qavë. Do e aplikoj që mirë, për herë pa. Grurë kam pasur. Po për të ratë? Të ratë dhe kam mjëllë gjusëm grurë, gjusëm mjëllë. Si pas statistikave rajonale të drejtorisë e bujqësisë, vetëm për skemen e naftës kanë aplikuar 20.222 persona. Këtë vit në skemen kombëtare të mbështetjes në bujqësi, ishin 8 skema përfituese, ku një vend i veçantë ju dha edhe tufave blektorale, si dhe bashkimit të sipërfaqeve të fermerëve, si një prioritet për vitin 2024. Prej më shumë se 10 vitesh, fermeri Hilmi Zeneli kultivon rukolën. Si pas ti, ky vit ka qënë më i mirë sa i takon prodhimit, gjithashtu edhe tregtimit të kësaj kulture. Por problem për fermerin mbetet konkurenca e pandershme. Për e më shumë se 10 vitesh, fermeri Hilmi Zeneli merret me kultivimin e rukolës. A i tashmë është i njohur në Shkodër për prodhimin e kësaj kulture. Ka disa vite që merrem me bujqësi, kryesisht na kultivojmë kulturën e rukolës, kena bazë si mahan, por kena dhe kultura tjera, gjithë vitin prodhojmë rukolën, se është vetë bima që prodhojmë shtanë vitin. Në lagjën Baçalek të Shkodrës, aty ku ka dhe pronën e ti, Hilmia ka ngritur edhe serën në një sipërfaqe rreth një dënym. Këtu të sera kena 1100 metra katërore. Arsyeja ishte fillimi se nuk e kishte kërkosh, ishte një produkt i rrallë faktikisht. Tu i herë fillimi shini për jashtë, mos ndaj vazhdu me na me mjallin e rukullës. Fillimisht disa vite kena vujt me trektu se njështë nuk e ka njoft. Hilmia trekton prodhimin e tij në disa qytete të vendit, ndërsa prodhimi është bio me ple organik. Viti ka kanë shumë i marë faktikisht me prodhim. Kurse përsa i për këtë tregut ka kanë, ka pas i fije problem me folë drejten, se ala nuk ka hapër sezoni, është i herë ala heret, është më varët të shi fillon sezoni, ma mërmenë që ka mushtu edhe shqitja edhe të regu me helka me kanë i sigurt. Në këtë serë përveç rukullës prodhohet edhe mandanos, mente dhe domate, ku kërësisht farërat janë vendase, por edhe të importuara nga jashtë. Për një turizëm sa më cilësor, administrata e zonave të mbrojtura Shkodër edhe për këtë vit ka hartuar planin e masave. Sipas drejtorit të këtij institucioni, vëmendja do të jetë e përqendruar në Parkun Kombëtar të Alpeve në Theth dhe në plazhin e Velipojës. Administrata e zonave të mbrojtura në Shkodër ka hartuar planin e masave për sezonin turistik. Drejtori i këtij institucioni Agim Dardha thekson se vëmendja kryesore do të jetë në Parkun Kombëtar të Alpeve në Theth dhe në plazhin e Velipojës. Mbetjet dhe ndotjet që ndodhin në zonat e mbrojtura kanë qenë problematike dhe ne kemi filluar me aksionin e Thethit dhe të Velipojës dhe do të vazhdojmë një kalendar të përcaktuar për gjithë territorin e zonave të mbrojtura në bashkëpunim me bashkitë dhe komunitetin vendas. E rëndësishme është edhe afishimi i kontakteve të rojeve mjedisore që ndodhen në territorin e zonave të mbrojtura me qëllim që të vim në ndihmë të gjithë turistave që kanë probleme, siç kemi atë të rastit kur humbin rrugën, shtigjet dhe problematikat e ndryshme. Gjithashtu ADZM ka dhe një plan veprimi për parandalimin e zjarreve. Është masa e parandalimit të zjarreve,
duke filluar me fushatën energjisimit të komunitetit, të bizneseve, marrveshje me gjitha institucionet përkatëse që të kemi një fushat me qëllim parandalimin e zjarreve dhe pastaj në rast të shfaqjes të tyre kemi edhe elemente rreshturjes me ndarje sa më të vogla ekonomike. Sfidë mbetet mungesa digitalizimit të tabelave që shërbejnë për të marrë të dhëna, për rrezikun potencial që mbartin disa shtigje. Kemi problematika kryesisht në digitalizimin e shtigjeve malore, të cilat shpesh herë janë bërë precedent për aksidente në Alpe. Sipërfaqja e zonave të mbrojtura në qarkun e Shkodrës arrin në rreth 60.000 hektar, një pjesë të cilave pranë qendrave të banimit. Ka ulur si parin edicioni 20 i panajirit të turizmit dhe sportit në Prishtinë, ku juglindja e vendit përfaqësohej me Pogradecin. Sipas organizatorëve, ky panajir u vizitua nga 15.000 vizitorë. Ulë si parin edicioni 20 i panajirit të turizmit dhe sportit në Kosovë, ku juglindja e vendit u përfaqësua nga Pogradeci. Ky panajir u pa me interes, çka tregoi edhe nga numri i lartë i vizitorëve, rreth 15.000 të tillë, të cilët u njohën me paketa turistike të prezantuara nga bashkitë pjesëmarrëse. Sipas të dhënave, ka një numër prej rreth 15.000 vizitorë, të cilët vizituan stendat e bashkive të ndryshme, komunave të Kosovës, por edhe subjekteve të cilat janë promovuese për sa i përket turizmit dhe sportit në këtë panajir. Interesi ka qenë mjaft i lartë sepse ne do të dimë që agjësitë ndryshme turistike siç është Shari Travel apo dhe Shpejtimi në fundjavë gjithmonë sjellin vizitorë në Pogradec, të cilët i përkasin shtetit të Kosovës. Krahas prezantimit që u bë potencialit turistik në stendën e Pogradecit, pjesë e panajirit ishte edhe një botim interesant me titull 100 majat e maleve e Kosovë-Shqipëri, realizuar nga alpinisti kosovar Gani Alili, i cili kishte përfshirë në libër dhe malin e Thatë dhe gurin e Kamjes. Guri i Kamjes është diçka e jashtëzakonshme. Ky mund të shkojnë edhe njerëz që nuk janë bjeshkatar me grupe edhe të mëdha, ofrojnë ofër dhe shohin mrekulli, është një gur i jashtëzakonshëm. Vllaja Pusit është diçka më ndryshe, aty do të qasja dhe aty është pak më e vështirë. Kur shkojsh në Alp ishte dy liçet e presës edhe tohrit, është interesant. Panajiri i cili u mbajt në Prishtinë zgjati 2 ditë. Geralt Osuni është prej atyre të rinjve që po rikthehen në vendlindje për të investuar dhe jetuar. Pas 10 vitesh në Gjermani vendosi të zgjedh Libohovën dhe mundësitë që ofron ajo. Geralt Osuni është i riu 33 vjeçar nga qyteti Libovës, i cili prej 8 muajsh vendosi të lërë pas jetën që kishte ndërtuar prej 10 vitesh në Gjermani, ku punonte si shef kuzhine në një restoranti italian dhe të rikthehet në vendlindje për të investuar. Ai do të jetë tashmë shef kuzhine në bujtinën e familjes së tij në Libohovë për të ofruar tek vizitorët ushqime tradicionale të zonës. Un kam bërë një kurs 2 vjeçar në Tiranë. Më pas emigrova jashtë për në Gjermani, aty kam punuar për 10 vite, kuzhinier, dhe pas taj më vonë vendosa të ktheshe. Unë kam punuar në restorant italian, në kuzhinë italiane, por këtu do bëjmë vetëm kuzhinë tradicionale, si qofte, qifqi, mish, mishheli. Profesioni kuzhinierit është ndër më të bukurit, shprehet Geraldi, dhe u bën thirrje të rinjve të mos largohen nga vendi i tyre, por të drejtohen drejt këtij profesioni dhe sigurisht drejt sektorit të turizmit, i cili po merr një zhvillim të dukshëm. Mendjen e kisha gjithmonë për të kthyer. Kunati i tim më ofroi diçka, dhe vendosa të kthehesha. I bëj thirrje të rinjve të kthehen në vendin e tyre, si vendi yt nuk ka. Në Libovë të rinë gjithnjë e më tepër po i hedhin sy drejt turizmit, pasi ky sektor ka të ardhurat të kënaqshme. Asetet turistike të Libohovës do të jenë të aksesueshme edhe gjatë mbrëmjeve. Pas kalas Shanishas ndriçohet edhe shtëpia Muze e Heroit të Popullit Avni Rustemi. Bashkia po vjon dhe disa projekte për rehabilitimin dhe rijetëzimin e shumë monumenteve historike. Shtëpia e Heroit të Popullit Avni Rustemi tashmë do të ofrojë një pamje të bukur dhe tërheqëse për turistët që vendosin të kalojnë darkat në Libohov. Bashkia e Libovës me një fond nga buxheti i saj ka mundësuar projektin e ndriçimit të jashtëm në muret e saj. Ky aset historik nga sot mund të vizitohet edhe gjatorëve të mbrëmjes. Kemi investuar duke bërë ndriçimin e fasadës banesës së Avniut, gjithashtu po e kthejmë këtë shtëpi edhe në një muze
për gjithë vizitorët që do të frekuentojnë qytetin e Libohovës apo do të rinë një natë në Libohovë. Me ndryqimin e realizuar në Kalane Shanishas dhe banesën muze të Patriotit Avni Rustemi, Libohova do të jetë një atraksion turistik. Nëse para disa vitesh ishte e pa imagjinueshme që në qytetin e Libohovës të kishte tren turistik, po themi në ditët e sotme, po shohim një rritje të interesit të turizme për të vizituar qytetin e Libohovës. Kjo edhe fal investimeve dhe angazhimit që ka marrë Bashkia e Libohovës për të cilë në jetë disa nga monumentet historike të qytetit tonë. Përfshirë këtu kalanë e qytetit e Libohovës, kalanë e Shanishas, e cila që nga dhjetori vitit kaluar, tashmë është bërë ndryqimi i saj. Në vetëm 3 muajt e parë të 2024-s, qyteti Libohovës dhe rrethinat e saj kanë mirëpritur mbi 3800 vizitor vendas dhe të huaj. Më pak se një orë zgjati protesta e drejtuesve të mjeteve që transportojnë naftë drejt Kosovës. Pas bisedimeve me drejtues të doganës dhe policisë në Morin, u arrit një marrëveshje sipas së cilës në çdo 50 mjete vetëm 5 prej tyre do të nënshtrohen analizave të produktit. 10 drejtues mjetesh që transportojnë naftë drejt Kosovës protestuan pasdite në doganën e Morinit, duke kundërshtuar procedurat që ndiqen prej afro 7 muajsh për skanimin, peshimin apo edhe marrjen e mosrave të naftës e derivateve të tjera për analiza produkti. Ata kërkuan të hiqen këto procedura, pasi sipas tyre mjetet e ngarkuara me naftë kalojnë tranzit në Morin dhe gjithë procedura kryhet në Durrës nga dogana e Kosovës. Sipas tyre, veç vonesave të shumta, ka edhe kosto financiare. Problemi është këtu se 6 muaj, 7 muaj jemi të e bëjë qëtë punë, ka 5 orë, 6 orë të pritë jemi. Në vend që me shku direkt në bua dogona atje, kryet është du të me ikë të alo me bua analiza. Ajo është e blëmbunë në pivenit. Na jem të kërku mësë me hinë skaner asë njerë. Dikush po me kontrolu në një, a më jëtë gjithë. Edhe shdo rrugë, ta është kanë fillu edhe bësh kur t'je me ordë me një skaner. Pas takimit me drejtues të doganës dhe diskutimeve, u arrit në një zgjidhje të pranueshme nga palët. Për çdo 50 kamion të ngarkuar me naftë që kalon drejt Kosovës, procedurave të mosipërme do t'i nënshtrohen vetëm 5 prej tyre me përzgjedhje. Na besedu me shefin e dogans edhe me shefin e policisë edhe të Kosovës edhe të Shqipërisë. E zgjedhën problemin, kofshin 50 bota, 5 bota kanë me hi. Kjo procedurë ka nisur rreth 7 muaj më parë sipas udhëzimit të drejtorisë së përgjithshme të doganave për parandalimin e evazionit fiskal. Ndryshimet klimatike imponojnë masa parandaluese dhe reagim më të shpejt ndaj situatave të motit. Kreu i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, Haki Çako, tha se tashmë është miratuar një fond prej 30 milionë eurosh për forcimin e kapaciteteve të shërbimit të mbrojtjes nga zjarret. Zona e mbrojtur e Pishporos në Fier është prej atyre më të dëmtuarave nga zjarri vitet e fundit. Nga kjo zonë, kreu Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile Haki Çako ndau me median disa prej projekteve që do të ndikojnë në minimizimin e këtyre dëmeve. Është miratuar përfundimisht nga qeveria italiane një nga projektet më të rëndësishme, 30 milion euro, i cili do të shkojë drejt për së drejti për rritjen e kapaciteteve të strukturave të mbrojtjes nga zjarri. Por ajo që mbetet të thuhet dhe që është shumë e rëndësishme është faktori human, faktori njëri. Është e domosdoshme të kuptojmë që do duhet patjetër të reagojmë në kohën e duhur, por sidomos për zjarrin, pasi momenti i reagimit është një nga faktorët dhe elementët më të rëndësishëm. Pjesë e masave për parandalimin e emergjencave që vijnë nga zjarret këtë vit në zonat me risk të lartë do të vendosen stacione provizore me staf, ndërsa do të shtohen edhe hidrant për furnizimin me ujë të mjeteve zjarrfikse. Së shpejti do të finalizojmë dhe një nga projektet më të rëndësishme për çështjen e monitorimit të pyjeve me JICA-n, me qeverinë japoneze, e cila ka implementuar një program në disa vende të tjera të rajonit dhe do të fillojmë në muajin qershor. Në menaxhimin e situatave të riskut nga fatkeqësit natyrore, Shqipëria ka edhe mbështetjen e qeverive të Suedisë dhe Polonisë. Të paktën 13 institucione publike në Bashkinë e Mirditës do të marrin energji përmes paneleve fotovoltaik. Projekti financuar nga Bashkimi Evropian do të reduktojë faturën financiare të bashkisë për konsumimin e energjisë elektrike dhe njëkohësisht është miqësor me mjedisin.
Kostot e larta të energjisë për institucionet publike janë një zë i konsiderueshëm i buxhetit në Bashkinë e Mirëditës, e cila për të ulur këto shpenzime do të përdor energjinë e rinovueshme. Kjo do të mundësohet përmes një projekti të financuar nga Komisioni Evropian, që synon të ul konsumin energjisë deri në 70% dhe të ul pavarësinë e saj ndaj tregut energjisë. Kryetari i Bashkisë Mëlyshi tha se sot fatura energjisë elektrike në këto institucione është 170.000 euro. Dhe kjo pasaj do të përkthehet në kursim të burimin financiare që kanë shkuar vazhdimisht si shërbim operative, si financim, në kursimin e energjisë elektrike që bashkia do të ketë, dhe pasaj këto kursime do të shkojnë në shërbime që do të jenë permanente të shkëndara si pas nevojeve dhe si pas interesave të qytetarëve. Kjo sjellë përfitime për bashkinë në reduktim për në rreth 70% të konsumit energjisë elektrike në objektet në cilat do instalohen, por ka dhe një efekt në aspektin mjedisor për reduktimin e emetimeve të gazave të efektit serë, duke qenë se shumë nga këto objekte publike aktualisht përdorin biomasën si lënë djegëse dhe përjadhoi reduktimi ose eliminimi i tyre do sjellë edhe përfitime mjedisore. Vendosja e sistemit fotovoltaik do të bëhet për institucione si bashkia, qendrat shëndetësore dhe shkolla, me synim për të zgjeruar vazhdimisht. Ky investim nga fondet e Komisionit Evropian kap një vlerë prej 500.000 euro për Bashkinë Mirëditë. Ndryshimi me njëherë shumë i motit dhe luhatjet e mëdha të temperaturave kanë ndikim edhe në shëndet, sidomos në rikthimin e virozave. Kujdes të shtuar duhet të tregojnë pacientët kronik, pasi virozat rregullojnë dhe sëmundjen bazë. Dy javët e para të muajt prill sollën rënje të numrit të pacientëve të prekur nga virozat. Në spitalin rajonal të Kuksit gjatë 24 orëve, shërbim marrin më shumë pacientët e vegjël. Infeksionet më të përhapura janë ato të rrugëve të frymarrjes. Numri i pacientëve që i drejtohen urgjencës spitalit Kuksit për ndihmë mjekësore me viroza ka rënë. Te fëmijët janë gjithsej 40 raste që vinë në ditë me viroza, kushtet e drejtorit 25 metra, kështu varion. Luhatjet e temperaturave me disa gradë mëngjeseve dhe gjatë ditës, sipas mjekut Emin Ferati, pritet të shtojnë numrin e virozave dhe fluksin e pacientëve. Ndërkohë kemi edhe ndryshimet menjëhershme klimatike të motit, kemi rënje temperaturave në Kukës dhe presim një fluks më të madh të pacientëve që kërkojnë ndihmë nga virozat e stinës. Përballë këtyre virozave, kategoritë më të rrezikuara janë persona që vuajnë nga sëmundjet kronike. Virozat ndikojnë edhe te smundshmëria tjetër. Një pjesë e pacientëve janë me smundshmëri kronike, shumë të smurë edhe për shkak të problemeve kardiake dhe pulmonare të mbarshme që mjekohen, janë kronik, kur mbi vendosen një viroz, fillon edhe që rregullohet smundja bazë. Prandaj kemi një shtim të fluksit pacientëve, kryesisht moshave dyta dhe treta që i keni parë ju. Mjeku Ferati ngre shqetësimin për pacientët të cilët marrin mjekime nga farmacistët pa konsult mjeku, pasi sipas tij antibiotikët në rastet e virozave nuk përmirësojnë sëmundshmërinë, por ulin rezistencën. Për të katërtin vit radhazi, Albanian Skills organizon sesione trajnuese pa pagesë. Ato ofrohen në fushën e TIK për vajzat e grup moshës 13 deri në 18 vjeç dhe kanë për qëllim ndërgjegjësimin e tyre mbi rëndësinë që ka orientimi drejt këtij sektori. 20 vajza gjirokastrite, nxënëse të klasave të nënta, prej një jave janë bërë pjesë e sesioneve trajnuese në fushën e teknologjisë dhe informacionit. Është një organizim i Albanian Skills që vjen për të katërtin vit, që këtë herë zhvillohet dhe fizikisht në dy shkolla profesionale në Shkodër e Gjirokastër. Vërtet e konsideroj këtë si një drejtim që duhet ndjekur, sidomos nga ne vajza, për mundësi që të jep, sepse IT-ja është një ndër degët e së armës. IT-ja si degë është një degë që mund të na japi ne disa, për shembull, një të ardhme më të mirë ose për mos vazhduar një shkollë më të lartë, po të ndjekim një arsim profesional për të arritur diçka që ne mund ta kemi dëshirë ose pasion. Përfaqësuesi i Albanian Skills, Endrit Myrta, thotë se është i rëndësishëm ndërgjegjësimi vajzave për mundësitë e shumta që ofron orientimi i tyre drejt sektorit të teknologjisë dhe informacionit, si një mundësi e mirëpunësimi dhe vetëpunësimi. Arsyeja e vetme për këtë gjë, për këtë akademi, është promovimi i shkollave profesionale në mënyrë që vajzat ta zgjedhin, ta kenë si karrierë të ardhshme. Edhe realisht është diçka shumë e mirë, sepse mundson atë zbutjen e hapësirës, gender gap, midis meshkujve dhe femrave që zgjedhin këtë rrugë tim. Në këtë trajnim u përfshin 120 vajza të shkollave nëndvjeçare dhe të mesme nga gjithë Shqipëria, ndërsa që prej 2021-shit numërohen rreth 500 vajza të moshave 13-19 vjeç.
Vitet e Fanolit në Amerikë dhe jeta e tij vijnë të trajtuara nga studiuesi dhe gazetari Ilir Ekonomi. Autori e prezantoi librin e tij në sallën Kardinal Mikel Koliqi në Shkodër. Epitafi i Perikliut është libri që sjell politikanin Vangel Dule në profesionin e përkthyesit. Fjalët e fundit të qytetarit të parë të Athinës, fjalimi më emblematik kushtuar demokracisë, tashmë mund të lexohet edhe në Shqip. Vangel Dule ka prezantuar për dashamirësit e librit në Korçë, librin Epitafi i Perikliut. Këtë herë i vjen i zhveshur nga petku i politikanit për të sjellë në gjuhën shqipe, një libër që konsiderohet si himni i demokracisë. Vazhdon edhe deri më sot të mbetet aktuale, motivuese, nxitëse. Është siç e tham një manifest, është ndërkohë edhe një manual për çdo njeri që dëshiron dhe që duhet, sipas frymës së epitafit, të merret me çështjet publike, se si duhet të merret me to, se si duhet të kontribuoj, se si duhet që të bëhet i dobishëm për shoqëri, për tërësinë shoqërore ka i bën pjesë dhe shërben. Në promovimin e librit mori pjesë dhe konsulli i përgjithshëm i Republikës së Greqisë në Korçë. Nuk është një proces mekanik, por aty ka shumë interpretim hermeneutik, që i themin në filozofi. Dhe për këtë e shmoj shumë këtë punë të mirë të shkëllqyre që ka bërë Vangjeli. Miqtë e autorit përcollën vlerësimet e tyre mbi këtë libër. Besoj se përkthimi i epitafit në një gjuhë të caktuar është dhurata më e madhe që mund t'i bëhet këtij populli në gjuhën e vet. Epitafi, fjala e përmotshme, është në të njëjtën kohë jo vetëm një himn kushtuar demokracisë, por edhe një manual demokracie. Në këtë libër gjenden parimet thelbësore të demokracisë, guida se si gjithë qytetarët mund të jenë pjesë organike e politikëbërjes, si dhe fjalimi i fundit i qytetarit të parë të Athinës, Perikliut. 11 vjeçaria nga Lezhë, Kiara Ibraj është një ndër 24 finalistët e këtij edicioni të Sanremo Junior që mbahet në Itali. Ajo është ngjitur në skenë dhe ka performuar këngën Never. Ndërsa tani juftojmë të ndiqni etydin pranveror. Në Shishtavecin e Kuksit, pranver, gjelbërim, lule dhe dëbor. Thank you.
Në specialin e ditës do të ndiqni një material për mundësitë e të rinjve në Kukës. Bisar Mataj është një njeri që është arsimuar jashtë, por ka zgjedhur të provojë mundësitë që i jep vendlindja. Unë ju falenderoj që na ndoqët, bashkë miru pafshim.